Hesëm vreme se prapë edhe më në video, Ademi Knemi, që dashur që shpëmuni me po pej backgroundu tash për momentin nuk e kemi asni brain rot. Në videon e kalume e kom bërë një video ku i kom shkep kejt brain rotat që i kam. Kështu që sot e kom një mision të thjesht. Bruda, një qësi brain roti e kom pas që mi bëj ke 1.5 milion sekund edhe ma kanë capit. Kështu që a thu, a muj sot me siguru naj brain rot, me capit naj brain rot. Që ky doja, më ka vrejt me një rani edhe i kena 6 sekonda ko, mërna 6 sekondave zdi a muj me capit naj gjo. Të provojmë qatë octopus që të bënë stil. Tentacolo tecnico. Aha, kur hini ma, a nalt e pas kam shel. Nalt e kam shel, bruda, kom harro kej që mundet me më shel nalt. Futja reset, futja reset. Në bas për momentin, miq, nuk kemi asgjë, hiq asgjë. Këtë senet i kom hup në videon e kalume, si kom hup, po i kom shkep. Me morë që të jo, brëda, qa më duhet qaj sen, brëda, qa më duhet qaj tipi tropi, tripi, tripi, tripa, tropa, tripa, tripi, tripi, jo, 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 jo. Na kem nevoj për diçka ma të mirë. Që tu far spini është ky, okej, ndo këtë duhet me kanë admin abuse për të spin. Këtu... Aha. Aha. Ama jo, pra, oh, që kjo ko ka nice. No my hotspot edhe no my hotspot. No my hotspot edhe no my hotspot më duhet. No la policia. Interesant, miq, interesant. Nuk e di, okej. Pa Alin, vetë do me thonë që jam tash për momentin, e kom shumë ma problem me capit sene. Trick track. Nuk kam la kjo Nora mja marrë bazën, mja capit bazën. Kjo edhe 70 sekonda. Brut, seriozisht nuk e di se qa mujna me bo. A din qa, me prit që tu, mos pëqilet në një, jo, s'bën. Prit. Në qëtë video të pak të njëm të dosht një brain rot me bo steal. A o Nora kjo, jo, plopi, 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 plopi. A thu të plopi muj me capit në gjo. A po, për momentin jam hala në Poloni. Edhe këtu nuk e kom setupin tem që shmë muni me po. Brët, pse i kom shit kejt canet? Pse i kom shit, po pse i kom kësine? I kom gju kejt canet, i kom shkep, bruda, se di pse, brët. Pe morëm që to... Extinct tralalero. Jo, bre, e msheli poshtë. Ama qaj tipi pështoj. E që tu nëse rri ta në i mshel qështu, a thua e hanë forën ky? Që tu me nejt, brët. Veç pak. Qështu me bo me nejt, a thua e hanë forën, bruda, se di, brët. Seriozisht nuk jam të dit. Diqysh 136 sekonda, brët. Tash 136 sekonda une me prit këtu për qëtë brain rot të falt. Oh. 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 Belula beluga, sën pe marrë që të brët. Sën pe marrë që të belula beluga. A sën në gjuj këto a? A din qa? Qysh m'ja bo, brëda? A më prap sun hi këto, brët. Sun hi prap. A dhe 100 disa sekonda, brët. Ka, që ky... S'po më le me ndru. Pse e mura që të brain rot të falt? 2 milion për sekond, brët. Je, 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 futja respawn, futja respawn. Do mi me gjithë në një tjetër, brët. Unë bazën e kom totalisht hapt, mirë i shkon me mshel bazën, edhe pse s'kom mrena kur gjo, po kur të vi për shembull, a din me capit në gjo, me mujt me shtina i brain rot me një rani aty si shpejt. Amo, jo, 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 jo. Këtu që u konë qaj parzit, nuk është ma. Që shpo mëni me po, baza është e shprazët. Këtu edhe 100 shumë sekonda, brët. Ky kënej që ka, brëda. Aha, jo, kërkush. Më do që erdhi kush anën ama jo. 13k, aha, aha, 100k. Tralalita tralala. Tralalita tralala. Hëc, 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 jepi, jepi, jepi. A, më dul fill për para më ka dal. Fill për para më ka dal, brët. Unlucky chat. Chat, unlucky, unlucky chat. Ky sa 130 sekonda, shumë bedoj. Do të fort na kanë qëllu kejt bazat e mshelta, a s'ka naj kush brët që i shkep senet si unë, për shembull. Ja, qënë kam, qënë kam. Tralalita tralala. Tralalita tralala. Tralalita. No bre. Lem, lem të marr. Nuk janë të mlonë, daj. Nuk janë të mlonë me marrë brain rota. A e mytëm a jo? Se di. Se lo edhe unë o jash. As unë s'kom e lanë. I. Prit. Amo jo 200K. E nalë që ka? Nalë ka shansa që ka diçka të mirë. Plani i shkon qështu, djem. Mujna për shembull me hina që ajo gold a thu se i bën. Ama po get nalt është të nejtaj. 50 sekonda. Që ajo gold nalt që është, skull, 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 goldi. Ah, dul. I. Ha. Ha, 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 ha. Ama 80 sekonda shumë. Nalt s'ka kërgjë, jo, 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 jo. Kjo qa? Fishing. Next slot. Hajde për hajër. Për hajër në kofshin modat e reja. As këtu kurgjo. Që ky bruda, pe këtina do mi me marrë diçka. A thu që muj me marrë diçka pa ability, pa kurgjë? S'kom me thonë e farë fuqie, diçka që më shtin me fluturua, qa pe di une. 200K. Aha, ha, kurgjë. Nalt, a ka, s'ka kurgjë nalt. 500K, qëto bra. Prit, të mshefna qështu i here. A mdo këtë brain rot ma të mirë, se qëto ky s'ka, 500K është ma i miri. Edhe këto me 500K e kalon në një hymje derës, brët. Sa sekonda, 20 sekonda. Hajde tash e shofëm për 20 sekonda kena me mujt me bë diçka. Me morë për këtushit edhe mu sjell qanena, që qanej edhe me shku mrapa, brët. Qashtu diçka me bë nashta për po thëm. 8 sekonda, hajde, hajde, isholla nuk vjen, isholla nuk vjen, isholla s'këtu s'është. Hajde, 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 hajde. Los Trallaleritos. No. Qa që kom pas shpresat, pak të kisha mshel nal diku ku së mshe brëda. Aha. Ja djem, ndo këtë kom bo gabim që i kom më dhonë këtë sanet falë, brëda. Pak ma problem ku kam me fitu sanet tash. Me fitu? Apo me vjedh? Ha, ha, ha. Okej, më shela gojën. Interneti po më bën pak lag. Anita, po mos u bë qashtu. Prit, t'ja bëjna qashtu. Hello, can you give me something for free? 75 sekonda. Je, je, je. S'mujna me prit që aty këtu. Ja bedaj. Ja bedaj këtë sanet falta hiq. Aj bazën le të mon qelt non stop. Aha, aha. I ka ne. Nejse, se. Anita sa të u marrë me qato. Unë e muj marrë këte, kjo. A të doshta ajo me vjedh? Edhe unë e vjedhi ato. It's only fair, don't you think so? Veç me marrë këtu, kënej mrapa muj me shku kështu më mshef? Po, mujshna. Super pra. Presëm edhe pak, edhe e provojmë. Ka mundësi që muj me shku edhe kështu mrapa, a nej? Nejse pak si larg po mbjen. S'ka logjik që ka gjgat me bo hajni brëda. Ku ke një, që aty më do këtë ka një me 1 milion, a? Që tu diku ka një me 1 milion, po nejse, nuk është mo. Kjo të dosht me hi, po. Bravo, na msheli. Na msheli të dyve. Veç pak, e kam një ide. Më mshef qështu. Presëm tash një minut, brëda. Veç pak, 200, 200, aha. E kënej për para, ja, që ajo më do këtë është ma e mirë me 500K. Që ajo me 500K është ma e mira po get. Presëm, unë kom nerva, unë kom nerva, unë kom nerva me prit këto. Chef Crabracadabra. Leru Se leru ajo leru. Dikur ka me haru, brëda, ka me haru me mshel bazën. Po në fund ajo veç që më rrok grusht edhe s'në bëj kur gjë. Të paktën mu bo rebirth une, ma mirë. Jeni të më thonë me hi me lu në server privat. Ama në server privat mu nuk po më luhet. Se në server privat që jeni të thonë me logjikën e juj, një herë për një herë, a den? A jeni të më thonë me hi me lu edhe shikust me më thonë brain rot, a den? Për me bo një kategori ose qa me thonë, a den, të brain rotave të mirë, a den? Një përmbledhje, a, më po. Jo, po getë s'më ka po. Kush o të më gju, bre? Po, amo një qasi përmbledhje une nuk po du brut. Kush o të më gju? Pre kajt be po më gjun? A, e msheli fill. Ja. Veç mos t'i shkon që kjo me më gju qështu, s'di, ka të më gju jash. Më lujti menq. A, dula pej lojës. Po pra, nuk ka të më luhet, nuk po më luhet mu për shembull ju me më dhon këtë sendet a din pa bo hajni pak. Mu ma shumë ti qa të më luhet që kjo loj është ketë për shkak që sa i të hajnis qështu, apo din. Interesant brut diqysh, a din, o vjedh diçka, o të vjedhin ty, e sen e ven, a din. Që kjo më po më do këtë shumë ma interesant, s'di se një të më kuptu. Për ma vonë nashta për shembull, kur ja nisëm me bo një kësi të fort për shembull, një farë baze të fort nëse dojna me bo, e që atëherë i shkon ma ndryshe, a din. Ha, frigo, shka kjo frigo, diçka frigo ke, a thua muj me gjithë që si frigo, brut? 1 milion, oh, bruda, që 1 milion, 2 milion, a thua mujna me bo naj gjo? Mshoj, be, mshoj, mshoj, që asaj na prishe, prishe. Çu, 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 çu. Guerriro digitale. Guerriro digitale, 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 jepi, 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 jepi. Mshele, bravo. 2 milion, bruda. Guerriro digitale, Guerriro digitale, digitale. Guerriro digitale, digitale. Qa ko më daj, qa ko më daj, s'jam mirë. Një pik milion. Tetete Saur. Tetete te Saur. Po pra, Këtë diçka frigo, a dhe qa kom nevoj për kësi rebirth. Frigo edhe orangutino anasino. Po këtë kom pas asi une. Këtu në se në mujnë me të ditë. Ja, si alajnë. Nëjsa, më tash e bënim një brain rot të mirë, broda. Që brut, kush pi qet qëto bruda mrena bazës? Hehe, unë ja bëj leave, unë ja bëj leave, unë ja bëj leave, edhe tashtu unë jetë brain roti këti. Kur të shoh tash se kam brain rotin, ja që ku e kam. Ha ha. Ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Okej, okay, mujna me nejtë qështu jashtë. T'i vëzhgojmë tash këta që janë tu bo. Po pra s'di, a e kryta fjalinë që jam konë tu majtë. Do me thonë, nuk këm luet veç për shembull edhe me më dhonë një këtë senet. Nashta ma vonë, mujna me bo një kësi si inventory, asa qa me thonë adin të fort, adin që atëherë ka logjik. Ama tash për tash një herë, nuk ka logjik, adin. Duna pak me punu për shembull, mi marrë do sene edhe vetë, adin. Jo për shembull, hop, veç mi keni dhonë direkt. Na dikur edhe që ashtu kena me bo, pse jo, adin, është prap idejat mujna mi nxjerr lehtë do ideja për video e kësi sene, adin. Graipus Medusi. Ma! O baza e këtija, o baza tjetër kujna. Ah! Los Orcalitos. Ma e msheli. Aha, 20 sekonda. Trulimero Trulicino. Ma bre. Çu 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 çu. Çu çu, nashta kem kësi. Po bazajmë se di aja qelta e mshel. Bën një respawn, bën një respawn, se nuk e di bazajmë aja qelt. Ndoket është e qelt. E jo, ma që edhe 20 sekonda së më qilet baza. U desht me met aty, djam. U desht me met aty. Kështu që po, dikur kena me bo qashtu, ko me marrë një server, po edhe njëjtën kohë servere për shembull ka logjik se më të dosht, a din Michel disa lucky block, më të dosht qashtu. Nejse, s'keni një kurgjo. E, ka herë s'bën me fol hiq. I kom ca ideja, miq. Puna është veç, a din sa t'i realizoj. Për mi realizu, duhet pak po. Ka dal, ka dal, a din bon sa në të. Ka je nis jash. Ka je nis jash. Pa dhe 60 sekonda jash, ka je nis. O, jash. Janë tu dasht me më capit në pik ditës. Inshallah nuk ma e kanë marrë. Shkojmë him diku tjetër, të shofëm ma e kena hala ajo. A ma kanë capit ajo. Hajde. Jo, hala këtu e kom. Futja leave. Okej. Okej, pra. Kështu që miq të dashur nuk e kom internetin më të mirë për momentin, se nuk jam n'shpi që e dini, jam në Poloni, e për qato mos të rrezikoj ma shumë të paktën një brain rot kështu me miliona e kena capit digital, o s'di diçka që u konë, kështu që faleminderit shumë që keni pa qëtë video, nëse doni me pa ma shumë video si që kjo, mos harroni me bë like, share, subscribe, edhe follow Instagram Ademi këne ju dua shumë së mbera, shifemi në për video tjera edhe, bye bye!